Mirëmbrëma, mirë se erdhët në lajmet shkurt këtu në NGOP. Kuvendi I Shqipërisë ka arritur të shkarkoj presidentin Ilir Medmeta. Nuk më ruhet fare, ka deklaruar ai, bile s'ka thënë që I shkarkuari të shkarkon dhe se do I shkarkoj ata para se ata ta shkarkojnë atë. Presidenca akuzon deputetin e PD-s se ka shitur votën. S'kam prekur para me dorë, ka thënë ai. Po, se ka prekur me dorë, ka prekur me tullë, ja. Komuniteti LGTB ka kërkuar zvëndësimin e fjalëve nën e babë me prindi numër 1 dhe prindi numër 2. Gjithashtu ata kërkojnë që xhaxhaj mos të quhet xhaxha, por të quhet vllai numër 1 I prindit numër 1 dhe djali I xhaxhajt të quhet djali numër 1 I vllait numër 1 të prindit numër 1. Hajde qa rob mu në bythë, halle të tila pacim. Ka filluar prishja e ndërtesave në Ksamil. Turist nga I gjithë bota kanë ardhur për të parë live prishje me stile të ndryshme, si me ekskavator, tritol dhe dinamit. Ata janë shprehur shumë entuziast dhe kanë falenderuar qeverin tonë që u prish në sytë e tyre. Kantautori famshëm shqiptar Stresi I ka hapur luftë Amerikës. Ambasadorja po më strajkon kotësht, shprehur ai, se dalim ne si negativa po Siena. Asnjë media nuk do të lejohet më në kuvend. Ky vendim vjen fill pasi Gramoz Ruçi ka firmosur një kontrat me Netflix për të transmituar të gjitha seancat aty. Seriali do të quhet Casa de Pislik. Këto ishin lajmet e sotshme, bashkë miru pafshim.